Mungesa e rreshjeve të zhjut dhe ndalimi i shërkimeve nga hidrocentralet ka bërë që situata përmbytjeve mbytyjeve për si në territorin e bashkisë Shkodër të njohë përmirësim, kështu sipas të dhënave të fundit të bashkisë, në Nuj janë 2150 hektar tokë bujqësore, me një rënje prej 200 hektar nga një ditë më parë, gjithsesi vijojnë të jenë 5 banesa prezencë ujë në Borë dhe Stalla, nisja si në Somalit, vijojnë te zona më dëmtuar me një sipërfaqe të prej 1200 hektar në rrugën e Obodit, nuk kalojnë ende mimitë të ulta, por vetëm ato të ushtrisë, pasi niveli i ujit arrin deri në 7 cm. Edhe u sjellë si obliga një dhe obliga 2 momentalisht janë jashtë funksionit sipas njoftimit të bashkisë, ndërkohë në njësinë ndaj rrugës Darajashiç vjendje të pakalueshme në vendin e qytetit Urrelat, pasi uji arrin lartësinë 7 cm me një sipërfaqe toke të, të, të përmbytur prej 700 hektar, ndërsa në zonën e Bërdicës janë në një 100 hektar dhe në velipoj 150 hektar. Përmirësim ka dhënë në nivelin lumit drin dhe liçin të Shkodrës, teksa kota lumit drin arrin në 6.30 metra nga 7.50 që kota maksimale, ndërsa kota në liçin në Shkodrës është 8.78 metra nga 8.70 që kota maksimale.